Të dashur fëmijë, sot do të mësojmë për stinën tuaj më të preferuar, verën. Ne të gjithë duam motën e ngrohtë të verës, të dalim jashtë, të luajmë dhe të shkojmë në bregdet. Mirë po, a e dini se si quhet ndryshe dita e parë e verës? Vera fillon me 21 qershor dhe kjo ditë njihet me emrin solstici veror dhe është dita më e gjatë e vitit. Në këtë ditë, dielli lind më herët dhe perëndon më vonë se në çdo ditë tjetër të vitit. Kjo i bën ditët e verës të duken më të gjata, sepse ka më shumë rreze dielli. Stina e verës është e njohur për motin e ngrohtë dhe me diell. Edhe pse duam këtë mot, ne prap mundohemi të gjejmë mënyra për të freskuar. Për të arritur këtë qëllim, ju mund të shkoni për të notuar në lum apo pishinë. Kjo është një mënyrë me të vërtet argëtuese për të freskuar. Mund të luani me zor uje apo të vraponi rreth fontanave. Dhe kur të lodheni pas të gjitha këtyre aktiviteteve, mund të pushoni në hijen e ndonjë peme, të lexoni ndonjë libër apo të luani lojra të tjera relaksuese. Përveç këtyre që i përmendëm, ekziston edhe një mënyrë tjetër për të freskuar. Ajo është përmes ngrënjes së akullorëve, të cilat janë të preferuara tona gjatë ditëve të ngrohta të verës. Mirpo, mos harroni se moti gjatë verës nuk është gjithmonë me diell. Edhe gjatë kësaj stine ka stuhi të mëdha shiu. Këto stuhi shiu ndodhin kur i nxehti verës dhe lagështia bashkohen me ajrin e ftohtë për të krijuar pika të shiut. Po ju, a keni luajtur ndonjëherë jashtë kur bie shi? Përveç që na argëton neve, ky shi është shumë i dashur edhe për bimët. Ato ka nevojë për diellin dhe ujin që të rriten. Për këtë arsye, gjatë stinës së verës, lulet, pemët dhe perimet rriten shumë. Po kafshët, a e dini çfarë bëjnë gjatë verës? Shumë kafsh lindin dhe rriten shumë shpejt gjatë verës. Zogjtës apo qelur rriten dhe largohen nga foletë. Breshkat rriten shumë, kurse drenushat dhe lepujt lindin më shpejt gjatë kësaj stine. Gjithashtu, edhe insektet janë shumë të zëna në verë. Flutura dhe bletët mbledhin nektarin nga lulet, ndërsa milingonat grumbullojnë ushqimin. Përveç kafshëve, edhe ne njerëzit jemi mjaft të zënë gjatë stinës së verës, sepse gjatë kësaj kohe zhvillojmë aktivitete të ndryshme. Vera është stina më e mirë për të qenë jashtë. Ne shkojmë për kamping, luajmë në hapësira të hapura, sporte dhe lojra të ndryshme, që janë shumë argëtuese. Në verë, kënaqësi të madhe sjell edhe bregdeti, së bashku me festimet e shumta që ndodhin në këtë kohë. Pra, vera është stina e pushimeve dhe festimeve. Koha për të dalë jashtë të luajmë dhe për të qenë aktiv dhe për të argëtuar. Për këtë arsye është stina e preferuar e shumicës prej jush. Mirë po fëmi, harrovat ju pyes, cili është aktiviteti juaj i preferuar që ta bëni gjatë verës? Besoj se keni shumë aktivitete të tilla. Kështu që, çfarë jeni duke pritur akoma, dilni në natyrë dhe realizoni të gjitha ato. Vera ka ardhur dhe tani është koha që të kënaqemi sa më shumë.